Na erdhën një urren mrapa me Tysenin në Kosovë. Mes Kosovës. Bam, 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 bam. Edhe iken. Si si dolët Kosovarit ju në zot? Këtë me Kosovara kom disco. Ha, py. Si se të rëncut rastin fjalët e milicia. Me thanë, alo, py, milicia. I ngjarje e rëndë ka ndodhë që të në diskotek, që të në Kosovë, janë të në arre një të Kosovës dhe Qipnis. E po të me të rëncu rastin fjalë, më arë ma parendalu ngjarjen. Py, më rëna kanë remër e shqiptojnë i Kosovës, gjaka është bo veni pasha familin. Unë i Kosovës, jam qytetar i Kosovës. Po s'mu më më për hy që aty se janë shumë Shqipni, se po kam hallë se po më qesin dhe mu gjak, po më therrin, apo po ma therrin kryet në event. Ose botrinin. Apo si o rren botrinin Shqipni. Nuk di me po karate, po di me të lënë sakat. E pe ato të Shqipnis. Pam, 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 pam. Botrini, dën pilli, me vrap, anej tu fut në përker, tu ik me vrap. Botrini hëngër dajak, a kupton, e hajt natën e mirë. E va, va, s'ka lave. Do të na pyet pyetën mirë me Shqipnis. Të rejnë Shqipnis, ba, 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 s'kejnë me kajt. E rejnë botrini, mërë, botrini, që me po? Pa me kanë pak më qenë të vemenjes, mas dajagut, 100.000 euro po i jep kush pa ma bo videon viral me kangën teme. 100.000 euro po i jep. Të rejnë. Hale tjera, rap qip, ka shka me këtë emër ke resi. Qa ke këtë emër Besi, e thërë pjedhën, pse emër gesh, kosovarsh. Rap qip. Ose gjesti. A po, dhe të djali që është, a kupton, gjak mirëditori, gjak pukioni, pam pam, 2 metra. Gjesti. Faleminderit. Go! Rrrr. Toka dhe qielli bashk, ju bashkun. A e pave? Tak! Shuplak shqiptari, o vlla, shuplak shqiptari, o llave. Yrtëp! Gjesi për në pjellë nanës, a kupton? Yy, ju bashku tokë e qiell bashk. Fillun plumba të fluturu. Të fishkëlli plum plum. Ska, ka ka ka, ki ki ki, po e kapem Kosovë, kena ma vro, kena ma pre, ai dit për dit të bëha koncert në Kosovë, Jozi, or kara. S'ka, qi pidhin e nanë se, a kupton? S'ti mendon mirë, e ka dajnë 35 vjetë në burg. E ka në burrë, në burgun më të keq në Shqipëri. 35 vjetë është i dënum. Bam, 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 daja. A është gjak, a ja kupton, gjak mirëditori, gjak pukioni, se ka lidhë me pukën ai. A morë vesh, ka lidhë me pukën, Jozi. Bjelin 80 vetë jona, vari ka një raf ama.